Procesi gjyqësor i njohur si Puçi, ku një ndër katërt akuzuarit për spionazh dhe tentativë për grushtetje është dhe lideri i opozitës Zoran Zaev, ka rikthyer tensionet në Maqedoni. Zaev nuk u paraqit as KTTH në gjykatë dhe prokurori kërkoi që kreu të Lsdm-s t'i merret pasaporta. Ministria e Brendshme sipas tij nuk ka të drejtë që të pajisë me pasaportë re për të shmangur rrezikun e largimit nga vendi. Seanca e radhës do të mbahet në 5 tetor, por Zaev përmes avokatëve ka paralajmëruar se nuk do të paraqitet, pasi e konsideron këtë proces të kontrolluar nga pushteti. Avokatët kërkojnë shtyrjen e gjyqit deri në zgjidhjen e prokurorit të ri special brenda 15 shtatorit, sipas marrëveshjes të arritur mes palëve politike. Akuzat ndaj Zaevit dhe tre personave të tjerë, mes të cilëve ishte shefi të shërbimit sekret Zoran Verushevski, u ngritën në fund të muajit janar të këtij viti, ndërsa opozita kishte njoftuar publikimin e skandaleve nga përgjimet e zyrtarëve të lartë.